në shpiton është fund nga dera e pasme, si thuash. Vinden ditë lindin e fëmijëve të mi, të djemëve të mi që ishin, natyrisht nuk ishin krahasim me të. Dhe me thënë, a ishte një komunist, me thënë, fanatik të themë bile e tregonte, që bënde çmos dhe atëhere, që në përmjet të atë zelit të tepruar të mund të fitonte të vinde në pushtet. Kjo është e kam... Sepse duhet të regoj një gjithë që është fare që sharake, përveç kësaj që është qonte dhe librat me atyre. Jo e verit pa atyre tjere, po që loj që takoj e verin në klinik. Se kjo ishte në atë stafin e klinikës për rastet që shok të biros sëmureshin. E ishte një shok i sëmure tje, vajti e verit e shok, edhe takoj atë kolegët e ti të shim... Sali Beri. Kolegët e ti më thanë, kur doli Sali Beri isha më bëndë dorën kështu, do më thënë dhe thështë jo, se japë se e ka jam më ka dhenë Enveroxha. Kjo ishte një gjë që bënin pionerët në kohën tonë, do më thënë jo, se japë se kam prekur shokun Enver, ose gjagjin Enver. Do më thënë, ja ky Sali Beri isha që sot, do më thënë, i pret shpata majtës djatës. Po njerëzit ndryshojnë? Njerëzit ndryshojnë, ju keni ndryshuar, ai mund të ketë ndryshuar. Jo, të them edhe një gjë tjetër. Ai mund të ketë ndryshuar, po për s'ka ndryshuar mendimin tim. Nuk kuptoj. S'ka ndryshuar si komunist, s'ka ndryshuar sa traftojnë katër Shqipëri, sa të them unë ti. Po kishte interesa edhe të tjera. Mua ishte rregulli, domethënë me që ishte veri smur, u krijua grupi i mjekëve që do të ndishin më nga afër edhe në mënyrë të vazhdueshme, në kolektivisht me konsulta. Edhe mua më thriti shoku ishte një kapër që ishte sekretar që ashtu edhe më dha emrat të këtyre shokëve, të këtyre mjekëve. Aty për shumëll ishte edhe doktor Ylli Popa që ishte martuar me një grua rumune, po unë s'pata asë një moment mendimi se mund të do më të ka një tuaj dhe që ta fusim në këto. Jo, a i ka kështë qënë korekë dhe gruaj ti kështë qënë korekë dhe nuk shpejë. Kurse për Sali Berishën nuk dhja gjë dhe dhja që përnon të dhe në klinikë, vetëm aty kështë një shënim për poshtë në dasjen e tia që do më të në vjera e tia është e UDB-s, do më të në ka qenë e UDB-s. Vjera, do më të në po. Jo, thështë larkë, edhe nuk e